Studimi, marihuana dëmton rëndë sistemin frymëmarrjes. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Marihuana është substanca psikoaktive më e njohur në botë dhe substanca e dytë më e tymosur pas duhanit. Duhanpirësit e marihuanës kanë më shumë gjasa të preken nga sëmundjet e mushkërive se sa një konsumator cigareje. Studiuesit kryen një vëzhgim të përgjithshëm mbi 150 persona në Kanada, ku mosha mesatar ishte 50 vjeç, të cilët ishin duhapirës, lëndësh narkotike. 3/4 e përdoruesve të marihuas kishin emfizem, një sëmundje e mushkërive e cila vështirëson frymëmarrjen, krahasuar me 2/3 e përdoruesve të duhanit. Vetëm një nga 20 duhanpirës vuante nga kjo gjendje, e cila vret më shumë se 120,000 amerikan çdo vit. Studiuesit thanë se cigaret e duhanit fillimisht filtrohen me pas pijet, ndërsa marihuana pijet e pafiltruar, e cila do të thotë se është më shumë irrituese për rrugët e frymëmarrjes. Çfarë u zbulua tjetër nga studimi ishte se e përdoruesit e kanabisit vazhdonin pinin cigare ose e kishin pire më parë, që do të thotë se dëmi mund të ishte bërë tashmë.